Përshëndetje, sot në lëndën e matematikës do të zhvillojmë temën grumbullimi i të dhënave, 2 orë. Rezultatet e të nxënit të kompetencave sipas temës. Nxënësi ngre një hipotezë mbi të cilën bën kërkime. Mban shënim të dhëna që nxjerr nga kërkimi. Nxjerr përfundime duke u bazuar te të dhëna që ka mbledhur. Fjalor, hipoteza. Ç'është hipoteza? Është një hamendësim i bazuar në njohuritë që kemi. Që janë të dhënat, janë fakti që na japin informacione, ato mund të jepen me numra, fjalë ose simbole. Fleta e mbledhjes të të dhënave, një fletë e përgatitur ku shënon informacionin që mblidhni, për shembull, je djalë apo vajzë, shkruan me dorën e majtë apo me dorën e djathtë, e të tjerë. Parashikimi parashikon se ç'mund të ndodhë gjatë kërkimit dhe rezultatet e pritshme, denduria tregon sa shpesh ndodh diçka. Zbulojmë së bashku, zgjidh një hipotezë mbi të cilën do të bësh kërkime. Shkruaj se për çfarë lloj informacioni ke nevojë dhe si mendon ta mbledhësh atë. Për shembull, mund të hedhim një hipotezë për dy lojtarët e njohur, Lionel Messi dhe Ronaldo. Lionel Messi është një lojtar më i mirë se Ronaldo, për shembull. Kjo është hipoteza që ne sapo hodhëm. Për çfarë lloj informacioni kemi nevojë? Kemi nevojë për numrin e ndeshjeve të luajtura nga secili, sa vite kanë që i luajnë ato ndeshje, sa gola ka shënuar njëri dhe sa gola ka shënuar tjetri, cili ka shënuar më shumë gola në më pak ndeshje, e tjerë e tjerë. Skuadra Alfa dhe skuadra Beta luajtën 15 ndeshje gjatë një sezoni. Skuadra Alfa shënoi 3 gola në 4 nga ndeshjet e zhvilluara. Mund të përdorësh informacionin e mësimën për të përgjigjur pyetjes. Cila është skuadra më e mirë, Alfa apo Beta? Vetëm duke parë informacionin e mësimën nuk mund t'i kthejmë një përgjigje të saktë pyetjes, pasi nuk kemi informacionin e nevojshëm për të gjitha ndeshjet, si dhe për skuadrën Beta. Pra ne nuk e dimë sa gola ka shënuar në total skuadra Alfa dhe sa Beta. Ku i ka shënuar këto gola Alfa dhe ku më shumë Beta, në cilën nga ndeshjet ose në sa më pak ndeshje ka shënuar Alfa 0 gola dhe nësa ka shënuar Beta 0 gola e të tjera. Më poshtë jepen të dhënat e mbledhura për pyetjet e mësipërme. Dy nga grafikët tregojnë informacionin për skuadrën Alfa dhe dy të tjera për skuadrën Beta. Lisë e cilin grafik me skuadrën që mendon. Grafiku A dhe C tregojnë informacionin e skuadrës Alfa. Grafiku B dhe D tregojnë informacionin e skuadrës Beta. Po të shikoni me vëmendje, tek skuadra Alfa, grafiku C pra, numri golave është 3 dhe denduria është 4, pra në 4 ndeshje ka shënuar nga 3 gola. Sa është numri më i madh i golave të shënuar në një ndeshje nga skuadra Alfa? Numri më i madh i golave të shënuar në një ndeshje nga skuadra Alfa ishte 4. Në sa ndeshje skuadra Beta ka shënuar 3 gola? Skuadra Beta ka shënuar 3 gola në 5 ndeshje. Cila skuadër mendon se është më e mirë? Unë mendoj se skuadra Alfa është më e mirë, pasi vetëm në një ndeshje nuk ka shënuar gola. Pavarësisht se kur e llogarisim numri i golave të të dyja skuadrave del i barabartë, del 30. Shkruaj dy pyetje duke përdorur informacionin e mësipërm. Pyetje drejtoja shokut ose shoqes së bankës. Dy pyetje që kam shkruar unë janë: cila skuadër ka shënuar në një numër më të madh ndeshjesh një gol? Pra, Alfa apo Beta ka shënuar në sa ndeshje një gol? Sa ka shënuar Alfa, sa ka shënuar? Në sa ndeshje ka shënuar Alfa, në sa ndeshje ka shënuar Beta një gol? Cila prej tyre ka shënuar më shumë në më shumë ndeshje dhe në sa më shumë ndeshje? Dhe pyetja e dytë është: në sa ndeshje kanë shënuar të dyja skuadrat numër të njëjtë golash? Detyr, flet punë, faqe 80. Faleminderit.